Po duke parë se numri i të infektuarve dhe të vdekurve nga virusi korona në vendin tonë ka shënuar një rënje të lehtë, edhe institucionet në këtë rast në bazë të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik dhe duke marrë parasysh dispozitat e ligjit për parandalimin dhe luftimin e pandemisë në territorin e Republikës Kosovës, qeveria më në fund ka marrë një vendim për lehtësimin e këtyre masave. Pra, gjatë 24 orët fundit, si që përmendet edhe ju në raportin e juaj, në vendin ton ka pasur 2 vdekje dhe 324 raste të reja. Në anën tjetër ka në ndodhur 230 shërime. Por një gjë më interesante mund që këto masat të jenë lehtësuar për shkak të mbajtjes së zgjedhjeve këtë diel në vendin ton. Pikërisht kjo është çështja. Dhe ndodhë që nga java tjetër, ashtu si kur ka ndodhë në vende tjera të Evropës dhe të botës, masat mund të rëndohen, apo javën, fund javën e arshme pritet, besojmë që këto masat të ndryshojnë si kur ka ndodhë në rajon në Evropë dhe në botë.